Shqipëria po fiton imunizim të plot pas 2 vitesh pandemi. Kjo tregohet edhe nga rënia e numrit të infektimeve ditore nga koronavirusi. 93.2% e të gjithë individëve të studiuar nga secila grupmoshë kanë fituar imunitet ndaj COVID-19. Në këtë vit gjetëm një prag pra prevalencë në popullatën e përgjithshme prej 93.2, që mund të themi se mund të korespondojë aktualisht me një ekuilibër midis ose mi të themi me një gjendje arbushimi midis agresivitetit të virusit edhe sistemit imunitar kolektiv i cili e ka frenuar, si thosh. Pra, virusi është, po kemi një imunitet kolektiv i cili e mban të frenuar për hapjen e infeksionit. Por, ekspertët shëndetësor sugjerojnë që të tregohet kujdes ndaj COVID-19, pasi virusi ende ndodhet në qarkullim. Një ekuilibër dinamik i cili mund të prishet, por i brisht do të themi, sepse i cili mund të prishet prej tre faktorët kryesorë. Së pari është ullja imunitetit, kryesisht imunitetit humoral, si pasoj e rënjës antitrupave mbrojtës me kalim në kohë. Mund të kemi çfaqjen e varianteve të reja virale, ka variante të reja virale që dihet që qarkullojnë, dhe sigurisht faktori i tretë i rëndësishëm është moti i ftohtë, ulja e lagështirës, grumbullimi i njerëzve në ambiente të mbylluara, të paventiluara që favorizon përhapjen e infeksionit. Në studimin e kryer nga Akademia e Shkencave rezultoi se përqindja e antitrupave nuk ishte e njëjtë në të gjitha grupmoshat. Nga mosha 1 deri në 9 vjeç ajo ishte 76%, ndërsa në moshat mbi 65 vjeç shkon deri në 94.3%.